Rreti katrona mbledh dashurmiq për të mbyllur të diellën, por edhe për teoritë tona konspirative. Ja ku jemi sërish me Bledi Manen. Bravo. Bashkagjitet Albatros, miku ynë në Rexhaj. Mirëmbrëma. Dashuria dhe dita e verës. Shkojnë bashkë ato. Shkojnë bashkë. Shkojnë bashkë. Fred Cako, i cili ka pas një udhtim në mesjavë në Ersekan Leskovika, se ku është parë në për atë zonë, ku je parë në mesjavë, se mërë dhënë lafe mund? Po, si zakonisht, në zonat time, në teritorët e mija, ato që i njohë më mirë dhe ku ka më adënën time. Ku ka adënën. Linje Skype, kemi Belinda Dragotin direkt nga Zvicra, ta përshëndesim. Miliarderët kanë filluar ndërtojnë tunelet të ndeshme në vendlinjet e tyre, kështu që edhe kjo vajtja e shpeshte, Fred Cakos. Ka të bëjmë? Në, po, kolonja zonë kufitare, shquhet për bunker, apo jo Fred Cako? Edhe mundet, edhe mundet. Po miliardat ku janë se? Fredi është tu i kërjetë. Jo, me panik që në fillim. Jeta dhe miliarda. Miliardat kanë shkuar në Zvicër. Vladim Veror dhe Pran Veror, në sjetë Belinda Dragoti direkt nga Zvicra. Belinda, mirëmbrëma. Përshëndetje, sinë. Na ke munguar dhe me si presim në studio. E sho atë vëndin bosh aty dhe unë me si presim që të vi. Të më keni munguar dhe jo. Si po jetë në filmi atje? Shumë mirë, shumë mirë. Jemi tek premierat, shqiptarët mblidhen në çdo vend botës dhe është shumë e bukur kur frishet të dalin duke qeshur. Tani, do më thuash me sinqeritet, çfarë të thon shqiptarët për Albatros Rexhajn, çfarë të thon për Fred Cakon dhe çfarë të thon? Çfarë të thon për Bled Manin? I duhet të veçanta, mi thuaj shpejt. Të tre i duan në mënyrën e vet. Ka një diplomat. Diplomate, jetër diplomate. Komentet që më kanë njëtë më shumë sy kohët e fundit, është që bashkë me artën e Bledit, paneli ndihet i plotësuar. Okay. Ka nga gjitha ngjyrimet. Okej. Okay. Shumë Bledi ka shtuar flokët në këtë panel. Ndërsa mua më kanë ankesa se me ardhjën e Belindës në panel, vëmendja është vendosur nga Fred Cako te Belinda. Kështu që merrni masa. Po, e meriton. Edhe kjo vlen. Ndërkohë, jo shumë larg kilometra nga Belinda, në një tjetër vend të BE-s, është në Gjermani lidhje Skype miku ynë Milaim Zeka, i cili tradhon ujrat në ç'mënyrë? Përshëndetje, Manush, jam tjerë të Gjermanisë, edhe unë e habitem se si ka mundësi mbas bukurisë të Belinda Dragotit të lidhësh me mua edhe me Blendin, dhe më thonë është të për e çuditshme. Po pra, hapë, dhe më thonë, ky është avion, së shi joti, për qatë bëjmë, duhet të pranojnë. Qarë kene ishtë nejtë të shpejt nga Gjermania në një agjansi, themine, nga to të tuat? Nga Gjermania, vetëm të këtu gjithë mërgjimtarë që janë biznismen shumë të njohur, janë të shqetsuar me këto levizjet e fundit, me po komentohet me të madhe vizita e Skobarit në Kosovë, për plasjet e Albin Kurtit me Amerikanët dhe sidomos, në fund falja 24 hektarëve tokë, që ju kanë dhënë manastirit Deçanit, kishe Serbem Deçan, 24 hektarë tokë publike e qytetarëve të Republikës Kosovës, që dikur Albin Kurti kundërshtonte me të madhe, me protesta, me edhe në fond u dorëzu para presionit ndërkombëtar, edhe e urdhëroi katastrën e Kosovës se të regjistrojë këto toka në emrin e kishës serbe në Kosovë, që në fakt ka qenë kishë ortodokse shqiptare, por që në fond serbë thonë që është kishë ortodokse serbe. Milej, edhe një fjali ashtu si gjithiti në mënyrë telegrafike për vizitën e Escobarit në Prishtinë? Escobari ka shpresë që si me të tia dhe vetë fakti që fillimisht e injoroi komplet Albin Kurtin si kryeministër dhe u taku vetëm me presidentin e Kosovës Vjosa Osmanin edhe u taku me lider të opozitës tregon haptazi që Albin Kurti po e realizon atë andrën serbe, atë thonjën e Dobrica Qosiqit, që ne e humbim Kosovën atë ditë kur do të vijë në krytë Kosovës një lider shqiptar që do të armiqësoj Kosovën me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe ma mirë sa as kush këte e ka rritur faktikisht Albin
Okej, Milej, po të lëmë të qetë, ti vazhdo udhëtimin tënd, në rast se mund të ngacmojmë pak më vonë, kështu që rriqet në vozitjen tënde dhe falenderoj për këtë lidhje. Kthehemi në rreth 4 orë, dashur miq Fred, të pash që patë një reagim ndaj kësaj të Milejmit. Megjithëse po përpiqem ta ndriçoj, kam muaj që përpiqem ta ndriçoj, më po Milejmi përsëri vazhdon të notojë në errësirë në lidhje me këtë çështje. Me këtë të vizitës e Skobarit? Me këtë të armiqësisë në thonjë zami disë Albinit dhe Amerikanëve, a ju është një skenar që Albinit ja kanë dhenë dhe Albinit nuk do kuzon të kur që për gjerat këtila kaq të mëdha, të geopolitikës rarënale, të dilte kaq gjatë dhe kaq fuqishëm kundër perëndimit, po ju kam thënë që loja e gjitha është janë brenda Vučići, Rama, që të agravoj situatat, të ketë një konflikt dhe NATO-s të jepet mundësia që është dhe Putini në këtë loj, që NATO-s të jepet mundësia që ta pushtoj dhe ta ndaj në disa rajone pasaj Sërbinë. Ky është plani, populli rus dhe populli sërb janë dy popuj që kundërshtojnë rreshtimin me vendet perëndimore dhe janë, Rusia sidomos është një popull perandorak dhe aspiron që të bëhet përsëri një perandori. Dhe këta aspirat po ja pret një njeri i perëndimit, siç është Putini, mendoj unë. Unë kështu e mendoj skenarin, se në qoftë se Putini do ishte me të vërtet kundër perëndimit dhe do kishte dy forca të kundërta në këtë lojë, siç duken, kjo do ishte një gjë e shkëlqyer për mendimin tim, por nuk është e ktill dhe qëllimi është që në fund të lojës Rusia të coptohet në 6-7 shtete që të jenë të komandueshme dhe pasuritë e saj të grabite nga peshkaqenët e perëndimit dhe Serbia njëkohësisht hyn në tutelën e perëndimit. Pra Albini nuk është kundër tyre fare, kurse kjo vjosa, kjo presidenti atë besoj që i kupton lojrat, kjo del edhe këtu erdi pliste kota i Ukrajinës erdi duke mos njohur Kosovën, ajo e justifikon të jabën dhe digjo, se është ko lufte dhe Ukrajina nuk mund të njohë Kosovën. Ukrajina në ko lufte gjithë fuqiti ka presidenti, ajo i mjafton një dekret atje, një firm, një bull, 3 sekonda dhe mbaroj, kupton? Mirë po, këtu jam politikan. Jemi në fillim dashmiq, marim pak aktualitet. Le ta nisim me Belinda Dragotin, me që kemi pak më larg gocën tonë. Çfarë ka aktualitet për ty, Belinda? Aktualitet, Manush, kemi këtë bashkimin në thonjzat PS-s dhe PD-s. Dhe me këtë listin aktuale me Rusin, Shqipëris nuk është se i intereson ose i leverdis shumë përçarja mes opozitës dhe pozitës dhe ato përplasit që ata kanë gjithmonë. Dhe shojmë një ndikim përëndimor të kë zbutit e kësaj situata. Interesante dhe këtë këndështrim. Mane, këti në një aktualitet që ka të bëjmë me në këtë dhe këtë bashkimin PSPD. Ta dëgjoj Fredin vjet e par vjet për Vjosa Osmanin, lavdron të aj shumë, sa thash këtë djallë është dashuruar me Vjosa. Ma gjej një video që kam të një individ, se përsa jo është respektuar si zonjë, mos dalit si kur ne tani parantez. Ma gjej një vetëm që kam të në do me në diçka të këtilë dhe do kërkoj fali për të gjithasot. Ma vjen kej që kur një lider politik qovë në Shqipëri apo në Kosovë, fillon të tregoj autoritet, fillon të tregoj një loj pavarësie në vendimarit e veta, ne e kemi zakon që e ke fjale për Vjosën? Po, e gjem konspiracione dhe lidhim Vjosën me Sorosin, me këta armiqt imaginar të Fredi që në vetë vete i do shumë. Gjithsesi, për ne është dëshpëruse qoftë edhe një fjalë, një deklaratë negative e Shtetet Bashkuara për Amerikën, jo mos një rakordim apo takim mes Escobarit dhe Albin Kurtit. Ne e dim të gjithë që udhëheqësi populist në kohë krizash bëjnë të tilla veprime. Macedoni i famshëm në kohën e krizës së bukës bënte festivale folklorike dhe populli kërcente, vallëzonte edhe me stomaku mbosht, pra është ajo lavazh lojtruri që Fredi e përmend gjithmonë. Por dy vendet e vogla si Shqipëria dhe Kosova, Fredi pa atë misin, pa atë superfuqinë në krah, nuk do t'i bënin ballë qoftë edhe një ushtrie modeste në këtë kontinent. Pastaj është lojë, është lojë, është lojë, nuk është se s'kan miqësi, është lojë. Marrë logjikën lutem? Unë shpesh herë jam në dilem sepse Fredi përmend Putin është pjesë e gjithë kësaj historie të madhe apo e shohim të shkëputur vëlla, se në llogaritë e tua del Sorosi me Putinin, del Rama me Putinin, del ka që konfuzion aty realisht, sepse do të thënë Fredi ka kohë thotë që Putin e janë gjithë bashkë, nuk jam i sigurt kam. Është një pyetje. Nuk jam i sigurt. Por mendon që bën lojën e tyre. Ka thënë disa herë që pra, unë mendoj që bën lojën e tyre. Mendoj që janë një. Putin nuk është i pavarur në misionin e vet. Jo,
Jo, është bën lojën e elitës botërore. Këto ka thënë edhe disa. Sepse unë her pas here publiku më pyet si njerëzit Putin, cili qëndrimi Fredit në këtë pikë? Jo, jo, Putin është pjesë e lojës së të tërë apo tani neve flasim ashtu si Vučić. Neve flasim si Vučić. Ai sa tim se kemi duhet të shkëndosur perëndimor për të pra, pushtuar. Është një kukull në dorë të elitës botërore. Për të shkatruar popullin rus. E kemi të qartë. Para se të shkojmë se cili është misioni përfundimtar, diçka nga Albatrosi, me aktualitet, po nëse ke edhe një minutë jo, për këtë. Jo, domethënë ku i dëgjoj në teorinë e Milanimit dhe të caktos për zhvillimet politike, domethënë thirrë më mbushën mendja me shku prapë në shkollë, me marrë në shkollë tjetër. Tani sepse... mos na i zvoglobi, çfarë jo, ta kemi. Jo, po, sepse domethënë këto janë gjona komike dhe gjona çaroke, po s'do më shuan e fare. Një gjë është e sigurt, udhëhesit e zgjedhur e gëzojnë një besim. Kanë një besim mbi ta, një besim që rikonfirmohet me anë të votës. Ti mund t'i bësh budallej 10, 20, 30 vjet, por nuk mund ta bësh budall 1000 lekë të tërë në kontinuitet. Do të thotë se spaku në këtë kohë tonë kur njerëzit flasim lirshëm, edhe fakti që ne jemi të lirë është edhe rreth i 4 orë dëshmi, fakti që ekziston liria, sepse gjërat që fliten këtu në rreth 4 orë në disa vende që na prit si flasim për to, me atë ndonjëherë me ju japim më tepër me mendje sa që duhet, shkon burg për gjysë fjalë. Të aktualiteti unë do të ndalesha në dy gjëra. E para është lidhe me një breng që është globale. Muaj shkurt ishte muaj më i nxehtë në historinë e njerëzimit. Mm-hmm. Gjatë dimrit, i më i nxehtë i regjistruar, që tregon që planeti vërtet po ngrohet. Domethënë, prej se ka fillu me u regjistru temperatura, planeti po ngrohet, edhe nuk po ndërmerren masat. Kur bie dëborë në maj në Gjermani vjet. I kemi kry shkolla të cako, këto janë argumente minore që i fletë. Këto janë argumente me njerë që i bërë dhe dy. Se kur bërë dhe nështë këto janë argumente minore. Qa ke kry shkolla? Kem kry një grumull shkolla. Me emocionove shumë. Absolutisht. Po më bje infarkt. Po shumë i bindun të atë që ti i dorë flet me logiken e njerëzve që i kanë 4 vjetë shkollë, a është për parë dërkecim se ti e njeri i ledzuar, e njeri i ditur. E bën këto me qëllim se e në shërbim të atyne, pikrisht këtyne që i qunë ti elita, dhe është elita mrapa elitës, që është elita vërtet, që dërshëran që këtu kret njerëzimi, gjithë shka që ne bëjmë të shkojnë në gjepin e disa njerëzve, që këtyre njerëzve që e kanë kret kapitalin e botës, nuk ju intereson që të mbrohet ambienti, nuk ju intereson që të pastrohet ajri, nuk ju intereson që të rikthehet begatia e tokës, këta dojnë që gjitha resurset në mënyrë të egër, në mënyrë të egër që shfrytëzohen dhe ti cako, ti edhe shokët e tu jeni shërbim të tyre. Domethënë këta nuk komandojnë, po e bëjnë këta, jo, këta që janë elitë po komandojnë. Ti, se ti je vegël i tyre o cako. Ti je vegël i tyre. Ka të shkë më. Po je je konfuz. Jo, shumë jam i qartë për njerëzit që marrin vesh, ti je vegël i tyre. Tash elita quhen elita quhen ato. Çka ka të keqe? Ti domethënë që nuk po ngrohet planeti. Ku jeton ti mërbor? Ku po jeton ti? Apo e shet që planeti po ngrohet. Kjo është vërtet e apo e shet që njerëz apo e shet. Po vjet në maj, ai peqëra të borë në Gjermani edhe të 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 zo pak dhe i kupton fenomenet. Mashtrimet le të thotë që të gjenë ti. Kur ti thotë që toka është tepsi. Tani. Do të toka është tepsi. Ti thotë toka është shet. Po ti si thotë. Po çfarë fol me ti? Është shet po burr. Po ti si thotë. Po nuk mos ta fini inteligjencën. Është rumbullakët fat ai po ti. Ato janë rumbullakët që ndonjë. Është elips. Është elips, edhe këtë gjë në Egjiptin e vjetër e kanë zbulu, në kohën kur s'kan pas telefon që kur që ka cako. I kanë ra Afrikës rreth e rrotull dhe e kanë përcjellur yjet dhe e kanë përcjellur djelin dhe kanë arë konkludim që kjo është e mundur vetëm nëse toka është elips. Para 2500 vjetë. Albatros, do të thonë që këtë thot është tepsi. Po futja kot po bur. Futja kot, kjo është populizëm. Jo, Albatros, Gruksia e korporatave, se ti me të drejtë akuzohej që ja ty do dilte, ja ty do dilte. Jo, ai domethënë investimet në industri e kanë shkatruar dhe në farë mënyrë besohet. Po kjo gryksi e këtyre korporatave, këtyre njerëzve, të cilët jetojnë në të njëjtin planet, nuk i dëshpëron. Jo, nuk është. Po sepse ngroja globale është dhe për Fredin dhe për mua. Herë janë me të djathtën, herë janë me të majtën, aktualisht janë me të djathtën, sepse e djathta po deklarohet kundër përpjekjeve që me frenu ndryshimin në përgjithësi. Domethënë jo vetëm aty, po kudo në botë, kudo në botë, edhe tashti këto kanë pushtet apo s'kan këto korporate? Është e djathtë. Kanë pushtet, po ti je me ta më tako. Po prit më mirë, dakor, të bëj një pyetje tash. Si ka mundësi që këto ligjet kundër ngrohjes globale po dalin kundërshtim me interesat e këtyre që bëjnë ligjin? Me kundërshtim me kënë më të sako. Po me këto elitat më ti thua këto komandojnë. Po këto elitat... Ta që ti thua umbroj këto, që ne boj kam këto ti mbroj. Ti ke problemin me 2 miliarder në mesin e kushet disa miliarderve, cilët një pjesë pasuris tyre e japin
për disa gjona që janë mira. Ki problem me Bill Gatesin, ki problem me këtë tjetrin, me Sorosin. Ti s'ke problem me miliarderët tjerë. Ti s'ke me petromiliarderët, me njerëzit që kontrollojnë petrolin, që kontrollojnë naftën, që kontrollojnë ato. Ti s'ke problem. Atëherë se unë kam thënë te aktualiteti sonë tregojmë respektuosh për flasin këta. Mbaroj aktualitetin se dole ke historia pra. Do ne duhet vendosemi për klimën, sidomos rajoni jon ku ne shqiptarët jetojmë, sepse kjo do ketë ndikim te resursat natyrore, sidomos te resursi ujit. Në zona si Kosova, cilat kanë ujë jo shumë, do më thonë, kanë ujë pak, dhe kjo do ndikoj edhe në Shqipëri, sepse njerëzit nuk e din që ujë që vjen në Shqipëri, mbledhet në Kosovë edhe në malet që janë në Maqedoni. Do më thonë, to malë, kjo masivi i malë malor, shkarkohet në Shqipëri. Do më thonë, edhe ne krizën e ujit, nëse nuk dërmiren masat, do të fillojmë të ndjejmë. Do të fillojmë të ndjejmë. Kjo po vitë që fillojmë të ndjejmë. Por serioze, ti ke thënë diku që dohet lufta e ujit. Do banë, kriza ujit po vjen. Tjetër aktualitet që kemi? E tjetra është një gjë e mirë që ka ndodhur është përsëri aksionet sukses në policisë shtetit, përsëri këto kalojnë pa nëjë vëmendje pe opinionit, edhe kjo është një farloj komploti kundër punës mirë që po bëhot. Shqipëria më në fund të godet krimin organizum, nuk di sa doja dalë dhe në fund, nuk di të kësa... Po shemi dhe dhenësat e qeverisë në këtu, Po, në shkom shti, ne du të folë vërtetën. Po nuk kemi... Oj, nështë, nëse ti e në smirë dhe në rejtje, vazhdo. Nuk është roli gazetari të mbërë të mbërë qeverinë. Nuk jam gazetari, po gazetari e mi tu me qarimi. Qka keti kundër punës mirë? Ajtë më thuj, qa ke kundër punës mirë? Unë nuk kam atë kundër punës mirë. Ne duhet flasim për ato që s'ka bërë ministri. I vetmi njeri që bën politik këtu je ti. I vetmi njeri që bën politik këtu je ti. Po për ka bëj politik, ti po bën politik për qeverinë. I vetë po bëj politik. Po flasë për fakt, aksionet policisë. Sa të dalë të flasë. Ti e mbron krimin, ti thu, nuk duhet ma... Po të kam brojtë, nuk të krim kam brojtë. Javën e kaluar ke the, se që nuk është mirë mi a kontrolu njerëzve ka ju ka arë pasuria. Kjo është fatuan paraj si kriminelve. Dëgjoj. Pasuria do të më kontrollu. Unë si e pasuru? Unë që të ke thënë, që të kuptosh, që të kuptosh ti. Që të kuptosh ti, s'kam thënë asgjë nga këto, këto është pikë. Unë jam për këtë që qeveria duhet punoj më mirë për ato që s'ka punuar dhe ne këto duhet të themi. Punon mirë, duhet të themi punoj mirë. Fare. Edhe këtë pikë. Fare, sa ti e mund asnjëherë zot atë. Po mos i thuaj. Ti thua. Prandaj jemi të mirë edhe e fyn. Jo, kjo është detyra e gazetarit. E fyn. Ti s'di detyrën e gazetarit. Ti mor ti deputet ke çe çe kush jam gazetar. Unë nuk jam gazetar. Nuk jam gazetar. S'jam gazetar. Absolutisht. Rizë dhe nuk jam gazetar. Rizë dhe tash në punë të mira do jem zëdhënës edhe i kujdo. Në punë të mira jam. Dakord. Ti fy njerëzit. Ke tre herë që i bën fres qeverisë dhe ministrit. Jo, 3 milion herë në punë të mira kam i bërë. Jo, nuk më intimidon me këtë mohabet. Jo, të intimidoj, po ka diçka që po e mbush gjithmonë ministrin e brendshme. Nuk kam intimidon ti mua me këtë mohabet. Nuk kam hall vetë me ministrin e brendshme tjerë. Jo, kam hall 2 milion hall mund të pas puna ime është ajo punë. Punës së mirë. Punës së mirë bëj atë. Sa keni aktualitetin anë. Jo, më flakë mos tim tema Edhe java e ditës verës, çka keni gjë për këtë? Shiko, dita e verës, tash është ne sa kaluam ditën e verës, në fakt dita e verës lidhet me festën e vjetër pagane që quhet ekuinoksi pranveror. Në ekuinoksin pranveror dielli vjen mbi ekuator dhe fillon të ngjitet drejt qendrës, që këta që mendojnë që toka është sferu tulluse, e quajmë veri, kurse ne e quajmë qendrën e tokës. Okay. Që ndodhë si shpjegojmë neve të që didën e verës dhe stinët ne që jemi të sferu, do më thëmë, i tharë ose studius të teorisë tokës sheshtë. Toka ka... Toka ka, si pas nesh, ka disa rafë. Perimetri jashtëm është perimetri Antarktidës. Po pra, e thëmë të amës. Perimetri i dytë është ajo që lidhet me shenjën e dashit, që quhet që është ekstremi ku vete djeli drejt periferisë, që këta i quajnë drejt jugut, qendra është ekuadori dhe pasaj vjen shenja e gaforës.
Dielli tash i fillon, është ngjitur gjatë të dimrit që nga 25 dhjetori deri në 21 mars, është ngjitur në atë që quhet nga solstici dimëror në ekuinoksin pranveror. Po, dhe tash po ngjitet drejt solsticit të verës që është shenja e dashit ku dielli nuk afrohet më me qendrën e tokës, që këta i quajnë poliveriut, nga drejtohet buzulla. Dhe nga është mali Black Rock. Tashi, kjo është një festë e vjetër, disa mira vjeçare, ku njerëzit adurojnë, ata që zbesojnë ke kryusi, adurojnë natyrën, ajo që është perceptive, dukshme, kurse besimtarët që besojnë që ekziston një zot që e ka kryuar këtë natyrë dhe gjithë jetë dhe këtë gjithësi ose univers, e adhurojnë, duke adhuruar, sepse këto gjitha i ndodhin për shkak të lëvizjes së diellit, që këta që janë që mendojnë që toka është sferë, rrotullohet rreth sferës dhe stinët krijohen nga boshti, nga boshti gjeografik dhe elektromagnetik, dhe elektromagnetik, që kanë lexuar një libër, sot kanë mbajtur 50%, po të pyesësh, po të shikosh në botë, 50% mendojnë që toka është e sheshtë, po 50% rritur, po dhe po ka qenë mbi 40% para disa viteve, dhe tash ka mbajtur rreth 50%. Po di shaj e fundit të botës, njëra peshënia, jo tash, po ta kthej njëjtën monedh çako. Cila është njëra peshënia të fundit të botës, është kur njerëzit i rikthehen marrëzis. Dhe këtë që a flet ky, për tokën e shesht, është marrëzi. Po pra, po është marrëzi, është marrëzi, është marrëzi. Edhe, adi ka e nëndeshme këtu manush. Kjo është projekt që mu reinstalu marrëzia, mu rikthyn mes jetë, që prapë me ardhë disa njerëz me thonë, mu po shtetin vjen për i Zotit, po shtetin mu më takon, po kështu mërë 2000 vjetë, është qujt, koha e mesjetës, koha erdh për një arsye. Jo që s'ka pushtet, po jesh rrosi ty rrokla. Lidhe ka kanë një aktualitet kur të dëgjoj. Ta mbaroj aktualitetin këtu do të them. Tani çka kishe konkretisht të thë për 14 Marsin? Jo, më ja, domethënë nuk kishim ndonjë gjë, domethënë njerëzit kanë adhuruar atë që quhet Sol Invictus, domethënë që e quajnë romak të lasht ose adhurimi i diellit të pamposhtur. Po nga aktualiteti manush mua më ka bërë përshtypjen gjë se kam dashur ta them vazhdimisht. Rroga e mësuesve. Çfarë do të thotë? Para sa kohë shyra një studim në një ulumtim dhe pas sa ishte rroga e mësuesve në kohën e Zogut. Sa ishte? Dhe pas në një emërim që kishte bërë Ministria e Arsimit në një mësues fshati, i kishte caktuar rrogën 160 franga. Çfarë do të thotë? Dhe një Napoleon flori që ka 6.4 gram flori ishte 20 franga në atë kohë. Pra i bie që 160 pjesëtim 20 i binte 8 franga Napoleona flori në muaj. Në një për një mësues. Për një mësues. Tash sot një Napoleon Flori 6.4 gram është rreth $400. Po ta shumëzosh me 8, në atë kohë rroga e mësuesit ka qenë rreth $3200. Dhe kjo është arsyeja sot që unë nuk e kuptonja pse mësuesit nuk e kanë të preferuar këtë profesion edhe përpiqen të shmangen gjatë studimeve të tyre. Po pikërisht për shkak të rrogës ulët. Kur mendon që shumë para të buxhetit keq përdoren, po është $400, $400 po 450, 500 marrin në dorë, në dorë. Jo, s'ka që të cërë. Aq pra marrin dashi. Ajo është minimale, nuk ka mundësi të taqë. Po rroga ku fillon mësuesi është ke 400, marrin në dorë. Ke 400, 400. Nëse merrni të mirë qenë do informoj. Po 450, ja 500 po ta dha unë. Kupton, ja 500 po ta dha. Mësuesi është më lart. Po mësuesi i vjetër në 90-çare. Marrin 520 euro. Do ta bëj zonën e qeverisë. Ti ke zyshe lutin. Sa lek merr në dorë zysha? Lutëm, ka nevojë. Tu ke 550 600 euro marrin në dorë, domethënë që ka 23 vjet mësuese, kupton? 550 euro. Ç'a do rifikoj? Gjë tash. Vish prita kur thot ky qëllim i gjeni ka qen pjesë e kaballës. Jo valete. E prita që këtë zgjë. Është e vërtet që ndoshta mësuesit janë paguar mirë, po do të harrojmë, nuk do të harrojmë sa mësuesi ka pas Shqipëria atë në total. Jo, e që tritë rrogat e mësuesve tani ku ta gjenë edhe inshallah e dëgjon njeriu dur dhe të rinj. Janë në shtret shumë e përsekutuar. Edhe infermier. Rrogat në Shqipëri nuk janë të mira. Ka një lëvizje, ka një ndryshim i çik, po në krasim me trendin e rajonit ka një rritje. Ka një rritje, ka një rritje. Edhe kjo është një trend pozitiv, tash i bën çfarë bëj unë zëvendësin e qeverisë, po faktet janë fakte. Ashtu e kanë fakte. Diçka po rritet, por akoma nuk mjafton për mësuesët dosh. Por natyrisht ta kemi çfarë, nëse nuk desë duam që njerëzit mos të ikin nga Shqipëria, duhet rritën rrogat, duhet rritën siguria në punë, duhet rritën respektin në punë. Kjo është rëndësishme edhe respektin në punë. Ju kërkojmë
Mirë kuptimin tua, kemi kaluar 20 minuta me hyrje. Anita, një mikesha ime, drejtoresh e shkollës në Ndaburga, më thot, filloj nga 550.000 lek të vjetra, po? Dhe shkojnë deri tek titullarët e institucionit që shkojnë në rrugët më të larta në rajon. Deri tek gjeshit. Po 550 pa tatuar. Jo, në dorë. Gjithsesi, Manush, tani unë i dëgjova të dy debatuesit. Tani do na japësh një këshill bukur? Po, para këshillës dëgjova të dy debatuesit dhe sa më shumë bërtasin, aq më shumë ekspozojnë të dy. Njëri si zëdhënës qeverie, tjetri si zëdhënës kabale, tjetri njëri si zëdhënës i foltores, njëri lart balkonit, njëri poshtë dritares së salës. E para një bëni mirë që debatoni dhe e dyta një këshill, ndoshta un jam më i vogël se njëri më i madh se tjetri. Zotri, si opinionist Big Brotherit tu. Jo, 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 debat me ka. Mos këto se janë futur shpikta dy dhe ti filloi kujtoj. Mos kujtoni se i vjedhni sy njerëzve që të dy në sytë e publikut jeni lakuriq dhe të dy luani rol zëdhënësash. E para, e dyta, sa më shumë argumente dhe sa më pak uljezëri, kjo do ishte më e pranueshme. E fundit. Java kishte, sepse e folën ata për ngjarjet e javës, java kishte për shkakun do fokusohem te arrestimet e shpakut. Kam një gjë, kur më flet, kam dëshirë me dhe më përgjigje. Qa ka të keqe, kur fakti është fakt, me thonë është fakt. Sikur që, ma herët, s'ka pas në i punë si duhet kundër krimit, ta shka, nesër nuk ka, themi nuk ka pas. Ku o problemi këtë problemi? Këtë logika më pëlqen. Ku ka problemi? Ma s'pego ku o problemi? Ka një milion gjërat qia, po ka e gjëtë mirë. Ajta të një gjëtë mirë. Ma s'pego ku o problemi? Që e vi sepse akuza ndaj te si zëdhën së qeveria kam pasuru në 4 vjetë e këtë program. Dhe urime për punën e re. Por problemi është e te agresiviteti i debatit. Po mirë të agresiviteti. Po mirë se debatë është, s'ka gjithë keqe. Jo, jo, në re, po të kemi si ato. Nuk kemi të këtu, nuk kemi, po s'kime ka shkopin e vevzës, asë nuk ka grida që do të tjerë për studio. Po alba, të gjohë, të gjohë, e shkojnë programin. Këshu e ka njësur këj me agresivitet dhe ullë, e ullë e zarin, këshu e filloj Milaimi, këshu e ka më vërë. Sa jetë, sa kojë për të ullë, sa kojë për të ullë, vetëm dura pa. Jo, bërë basë, ne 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 bërë basë, Belinda duhet shumë gjendë në Shqipëri se këtu ka rënë gjoma, pa ty këtu s'bëhet gjë. Do që nuk po e tensionoj dot situatën nga këtu, është pak më e vështirë të ndërhyj me lidhje direkte. Sa na zbukurohet debati. Si do të ja jote po. Doja të diçka, jam shumë dakord me Cakon tek pjesa e rrogave dhe që duhet rritë rrogat e mësuesve. Është një profesion shumë i rëndësishëm, rrit brezin e ri, është përgjegjës për brezin që do rritet dhe që do ketë në dorë çdo gjë në vendin tonë të ardhmen. Unë vim nga një familje arsimtarësh, duke filluar që nga gjyshërit e deri tek mamaja ime dhe shpresojmë që të shkojë në veshin e dur kjo kërkesë që po themi ose ky. Jo, super ishte kjo ndryrje. Jam i befasuar nga lufta që her pas here i bëhet SPAK-ut, prokurorisë speciale e cila më në fund vendosi DC autoritetin. Dhe ne tani këtu flas si gazetar profesionist. Asnjë nga dy kolegët e mi nuk është gazetar profesionist, sepse ju nuk e imagjinoni dot kur ka një javë pa arrestime, si shkon kurba e leximit, bie rrof që ka Big Brother, që han buk portalet, dhe pos ka arrestime, lexueshmëria nuk vetëm ulet. Por ajo që më pëlqen është sepse SPAK-u thell unë nuk po bëj zëdhënësinë e SPAK-u, është akuzuar sikur si vegle qeverisë dhe mbran vetëm një rinkra brenda Partisë Socialiste. Ai po bën punën e vet gjeneratës. Brenda Partisë Socialiste. Ja pra ta ashtu. Dhe ndërkohë shohim arrestimet kanë filluar po godasi në të dyja krahat, në të dyja polet që janë formuar brenda kësaj Partie Socialiste. Ku pe goditjet? Kishim goditje në Bashkinë e Tiranës. Kishim goditje te Drejtoria e Rrugëve. Të tjerat janë të tepërt. Do ne japësh dhe një këshill të fundit për apartamentet e kontaktit dhe mbyllje pjesën? Pasi vendoset qetësia, pas debateve, vjen dhe qershia mbitort. Ajo lagja e re plot ngjyra me ajër të pastër, diku afër Alidemit, ajo kodra e bukur, e shikojmë edhe në pamjet në let, apartamente me dritë, me diell, ajër të pastër dhe sinqerisht ajër të pastër, duke menduar që pak sa larg zhurmës dhe rrëmujës së Tiranës, apartamente që filloj me atë çmimin magjik prej 12.000 euros, e saktësojmë. Pjesa tjetër jepet në këste dhe
stafi mrekullueshëm i kontaktit ju pret edhe agentët e u befasova kur vizitova sepse ata vinë të kontaktojnë, të marrin me makinat e tyre, të çojnë tash në apartamentet. Shumë perëndimor të mënyra komunikimit të kësaj kompanie është mjaft e mbrojtshme. Magalemi, nxitoni të përfitoni këtë super ofertë dhe kontaktoni në numrat 068-20-29-444 ose vizitojni vet. Merrni telefon, një nga agjentët vjen numer kudo që t'jeni dhe shikojni me situaj. Dëgjojni investimi sot, më besoni e them, investimi sot në në industrinë imobilare është një investim për të ardhmen. Mbas 5 vjetësh do shikoni çmime të frikshme në blerje dhe në shitje. Ishte gjithçka për këtë pjesë parë, dashur miq. Pjesën e dytë, tema është bomb, NATO dhe rendi i ri botror, pas pak. Pjesa e dytë, dashur miq, pas të kalojmë tek tema, ju e dini shumë mirë që një partneri është MoneyGram Ak Invest, që më në fund vin me një aplikacion totalisht në shqip që quhet Erea, lloji aplikacionit dhe u di që e ka shkarkuar i pari Albatrosi, ka shkarkuar dhe Bled Money celular. Ja ku e keni kë Albatrosi, kthehet çik. Op, shive çike celulari Albatrosit, është aplikacioni më i ri. Me pak fjalë ju keni brenda telefonit tuaj një MoneyGram më vete. Kim der problem ti tash? Se sepse tash njerëzit e kanë kuptuar që un kërkoj lek borxhe bu. Jo, jo, s'ka me atë. Ama e mira që kërkoj lek borxh jashtë shtetit. Edhe kjo është e mirë, faktikisht kjo aplikacion ndihmon shumë. Gjëja më e mirë që me këtë aplikacion, i pari është një aplikacion në shqip. E dyta është një gjë shumë moderne, mbas 4, 5, 6 apo 10 vjetësh, çdo gjë duhet me aplikacion. Ju nëpërmjet ti keni një llogari bankare, këtu bëni transferta të menjëhershme kudo. Dërgoni, merrni. Dhe pa pik problemi. Aty bëni edhe gjitha këto nevojat e tjera pagesa bankare, që nga pagesa e taksës, Netflix-e, gjobat e makinës, çdo gjë të mundshme. Faturat e dritave, faturat e dritave çdo gjë pra. Erea, çka ka më të mirë se këto aplikacione të ngjashme me bankat? Ktu është komisioni pothuajse zero. Kështu që shkarkoni për momentin Erea, vjen nga MoneyGram Ak Invest, eksperiencë e madhe, keni në dorë dhe me xhep diçka që është e ardhmja e kësaj fushe. Kthehemi ke tema e ditës, NATO dhe rendi i ri botëror. Si e nisim të? Do ketë një rend të ri botëror të cako? Qa do të thotë rendi i ri botëror? Rendi i ri botëror do të thotë realizimi disa planeve që ka vendosur klubi i Romës, i cili ka të bëjë kryesisht me këto temat që shpikën këto ngroja globale për të zvogluar numrin e kafshëve që pra për të rritur varfërinë në ushqime, për të detyruar fermerët që të mos mbajnë shumë kafsh, nëpërmjet varfërisë, urisë dhe luftrave synohet dhe nëpërmjet pandemive synohet realizimi i depopullimit. Edhe kjo Ursula von der Leyen para ca ditësh deklaroi në Parlamentin Evropian që klubi i Romës ka të drejtë në lidhje me të gjitha këto çështje që ka shtruar. Tashi NATO-ja është një organizatë politike ushtarake e krijuar në vitin 49 pas luftës dytë botërore kur Evropa u nda në dy bllokë. A mund të mashtrohen popujt? Sa më shumë të jenë popujt dhe sa më shumë gënjeshtra të mëdha t'u thuash, aq më kollaj mashtrohen. Mashtrimi më i madh sipas shumë të teoricienëve të sotëm ka ndodhur me gjermanët gjatë kohës para luftës dytë botërore kur Hitleri, një njeri i cili ishte projektuar për të qenë një nga aktorët e zhvillimit të luftës dytë botërore, u soll nga elita botërore në kryet të Gjermanisë dhe gjermanët të gjithë besuan dhe u gënyen dhe hyn në një kasapan dhe në një thertore të madhe. E njëjta gjë po ndodh sot me sa duket me Rusinë dhe me Putinin. NATO-ja tashi u krijua gjatë kohës kur Evropa u nda në dy pjesë nga Perdia e Ekurt, kur kishte një polic të keq Stalini dhe një polic të mirë që ishte këtë Evropa demokratike dhe andaj ishte shteti totalitar. Me kalimin e kohës dihet që lindja u rrëzua edhe për shkak të aktiviteteve të NATO-s. NATO-ja ka dhe shërbime sekrete të shumta, të cilat synon ti përdorë sa herë që në ndonjë vend ku ka interesa elita botërore, perëndimit kryesisht ndodhet. Pra një 10 ditë që Suedia në NATO, po të realizojë në fillim nëpërmjet presioneve diplomatike, të realizojë synimet e saj për të bërë
nga këta politikanët pupet, do më thënë kukula, dhe në qovë se nuk arin do të t'i bindë dhe t'i nënshtroj për qëllimet e saj, atëre përdor mënyrat të tjera, si që janë grushtet e shtetit, gjërat cilat ka ndodhur shumë në Amerikën Latine, apo dhe përmbysja me forcë, si shka që në rasti i dy luftrave të gjirit, ku përmbys Saddam Husseini në akuzat të reme që kishte armë biologjike. Dhe në fakt, në luftën e gjirit, për herë të parë, NATO-ja ka përdorur armë të ndaluara biologjike. Shpeshherë, NATO-ja ka përdorur gjatë aktivitetit të saj stratagema ose dezinformim për të gënjur armiqtë e saj dhe për të justifikuar ndryrjen e saj. Kjo ka ndodhur në disa raste të ndryshme, siç ka qenë lufta në gjirin e Tonkinit, nëpërmjet cilit u akuzua Vietnami sikur kishte sulmuar trupat e NATO-s në vitet 50, sa ishte krijuar NATO-ja në atë kohë, dhe u justifikua ndryrja në Vietnam. Njëkohësisht, strategji të këtila janë përdorur ajo që quhet Fog of the War, që e quan Klausewitzi, ose që quhet ndryshe mjergull mbi luftën, dhe është përdorur dhe në rastin e sulmit shkak për cilin Amerika hyri në luftën e dytë botërore, në ishujt, manë e mendimot se jarova emrin e ishujve, ku Japonia sulmoi Shtetet e Bashkuara. Që është bërë filmi, ma? S'po më kujtohet tashi ishujt. Një mënyrë për të dezinformuar është për shembull filmi Kandidati Manchurian, që është sot aq i njohur me atë Denzel Washingtonin. NATO-ja ka një ekip të shërbimit sekret, në rangu struktural është organizuar kështu. Ekipi më i rëndësishëm që është në NATO është ekipi që merret me çështjet e luftës nukleare. Pastaj vjen ekipi civil, i cili drejtohet nga ky Stoltenbergu sot, dhe pastaj janë ambasadorët e NATO-s, cilët përfaqësojnë. Cila është lufta e ardhshme e NATO-s? Tashi, NATO-ja është përpjekur të bëjë dhe atë North-South, që ka qenë një plan i cili kërkonte të akuzonte Kubën për një ndërhyrje në mbi ushtrinë e Shteteve të Bashkuara, me të cilën të sulmoheshe dhe të rrëzoheshe Fidel Castro, po vrasja e Kennedy-t e zbuloi këtë plan të fshehtë të NATO-s dhe të CIA-s, dhe kjo u përmbys. Tashi, rasti më i veçantë i aktivitetit të NATO-s në shërbimet sekrete për të krijuar dezinformacion ka qenë lufta e asaj që quhet Gladio, ku ekipi i NATO-s, sekreti i NATO-s, në bashkëpunim me disa general të djathtë ekstremist italian në vitet 60 dhe në vitin 80, kur Partia Komuniste filloi të merrte 25% dhe u bë rrezikshme ndërhyrja sovjetike mbi Italinë, atëherë filluan të bënin shumë akte terroriste NATO-ja me ekstremin e djathtë dhe me ushtrinë e demokristianëve në Itali, që kulmoi me atë hedhjen e bombave në metron e Bolonjës, ku u vran 81 veta, dhe që sot janë zbuluar që janë bërë nga Gladio. Akti tjetër i rëndësishëm i aktivitetit të NATO-s është lufta në Kosovë, përfshirimin e Kosovës, e cila shumë e rëndësishme për popullin shqiptar, një gabim që Evropa e kishte bërë para një shekulli, u përpoj që ta rivendoste në vend edhe për shkak të interesave të saj. Cilat janë sfidat e NATO? Pyetja ishte, a do ketë rend të ri botëror? Dhe kur flasim për rend të ri botëror, jemi të sigur që po flasim për kjo është gjithë ma dytë e pjytis. Për ekonomin e tregut dhe për demokracin liberale. Pra, kur flasim për këto dy terma, që këto anë thelbi rendi tri botëror, kthehemi direkt nga perëndimi. Çfarë ndodh? Deri më sot, ligjin e bën perëndimi. Në psikologji, në industri kushtarake, në ekonomi, në mod, në kinematografi, pra në influencë, kemi të bëjmë perëndimin që bën ligji në planet. Edhe një kinezi varfër në një fshatë të humbur, të pyesësh çfarë do bësh kur të rritesh, do shkoj në Amerikë, thot, ose në Europë.
Dhe çfarë ndodh? Ekonomitë do blejnë një Ferrari në Itali. Po, ekonomitë e vendeve të dikurshme të botës së tretë dhe shkuante bota e dytë e me radhë dhe perandorisë si Rusia, edhe Kina dhe India tashmë janë fuqizuar ekonomikisht dhe duan të bëjnë kashillik Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Perëndimit që kemi Bashkimin Evropian. Dhe nëpërmjet tyre duan të triumfojë dhe demokracia hibride, pra ti do kesh opozit, opozitën do t'a kontrolloj Putini, do t'a vras Putini, do t'i aplej Putini, por aman pushteti im nuk do të cënohet, ndryshe nga Perëndimi. Dhe ajo që bëhet sot... Perëndimi një të gjerë, kampi është një gjukata, kauza, kupton, po, janë... Perëndimi si retikatror. Ka pretendime që janë vjetur zgjedhjet nga Bajdeni, ka 600 gjyqe që po bën, kupton? Perëndimi si retikatror. E një të gjerë, ti ka pësirën tënde, albatros ingresë. Fjale e lirë, fjale e lirë. Jo, jo, ta përfundojmë. Pra, është çështja e thelbi, është çështja e influencave, sepse një superfuqi tashmë nuk ka influencë vetëm ushtarake, por ka edhe teknologjike. Ka edhe mënyra si qetë njerëzit, si vishën, thell-thell. Keqetja ka për veten e vet. Jo, jo, dhe thell-thell, zotërin, Fredi Dashur, që nga momenti që njerëzit nuk aplikojnë për lotari ruse apo amerikane, si nuk aplikojnë për lotari amerikane. Këtëri amerikanë është plot. Më falë, ruse dhe kineze, më falë, të falë a Putinit. Ruse do t'i se nga bite. Që nga momenti që numri korporatave dhe i turistve nuk është rus dhe kinez, haroj, që nga momenti që njerë të zjetin të pushojnë në përëndim. Cilat e Natos, Albatros Reqa. Që, tu u thonë disa gjëra që janë pavërteta, NATO lutë Vietnam s'ka qenë, ata që kanë ledzu pak e din që pa dhe në NATO... Pa dhe në Kosovë ishte iniciative personale Bill Clintoni, pa sa e? NATO tani... Jo, jo, kishe shtete që kundështoni, Britania dhe Amerika... Jo, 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 të lutëm... Ti sheshojnë faktët, se faktët janë gjë brutale. Në traktatin themelus të NATO-s është një regull aty që le thot që poshtë paralel, një paralelet saktuar dhe kjo është paralelja që galon fiks të Gjibraltarit, shtetet, vendet që janë poshtë kësaj paralele nuk mund të bëhen anëtare të NATO-s. Madje edhe territoret që shtetet, si për shembull Britania apo Franca, kanë poshtë kësaj paralele, nëse sulmohen, nuk i mbron traktati 5. Kjo është arsyeja pse NATO-s nuk është fut në luftë mes Argentinës dhe Britanisë së Madhe dhe ishujve Falkland. Unë kjo është një fakt themelor. Pastaj thua që NATO ka bërë sulme terroriste në Itali, domethënë kjo është nonsens i llojit vet, po s'u duas më shua aty muhabeti. Kam thënë, shpresoj që këto gjëra janë thjesht naivitet. Hyr më kërko vetëm Gladio Çavi, Gladio, jo, ke sa duash me mira pa këtë general vetë. Propagandë tipike, propagandë tipike që ka bë KGB-ja në vitet e 50-60 dhe prat propagandë që sot është vazhdon ai departamenti i Fangut departamenti i Pes. Un kam votuar, dëgjoj, un kam votuar një libër 700 faqe. Nga Genscher quhet ai, është një nga ushtarakët e NATO-s. Po ti ke probleme me kulturën, s'ke kulturë. Çfarë të mund ti në këtë rast? Dhe ti e shfrytëzon lirin që ty ta jep Republika Demokratike e Shqipërisë, antare e NATO-s, që ti të flasësh kështu, se ti shkoth flet me një vend tjetër, kështu siç flet në këtë televizion, ti do përfundoje moti me ndaj gulag. Po ti këtë liri që ta jep Republika Demokratike e Shqipërisë, quhem tash zëdhën si qeverisë, po un jam krenar që këtë liri ti duhet me ta mbroj. Shumë po, shumë po e bën këtë bisedë ti gjithmonë në këtë mënyrë. Po çfarë totalitarizëm do na vendosësh? Jo, jo, po totalitarizëm je ti, totalitarizmin e lavdron ti i dashur. Po ku e lavdrova totalitarizmin? E lavdron ku e njerëzit kuptojnë për problem. Ai demokracia liberale e lavdron, pra ai ka hapësirën e vet. Fakti, kjo është pika e dobët e demokracisë liberale. Sepse totalitarët e shfrytëzojnë këtë gjë për ta rënë demokraci. Fati është që demokracia ka mbijetu, nuk e di dhe sa do mbijetoj. Ai njerëz si ti që jeni Albatros, ti si thotë njëri nga Amerika po? Ju jeni të fortë aty ke rreth i katror, se ti ishte rreth i katror në Amerikë kishin mbyllur. Për zotin, më thonë. Jo, më shkaka, kam me mira podcast. Jo, ora, po ne podcast ne jemi. Tash ti kthehemi çështje se edhe Belinda po gati për mbyllje. Ky kërkon ta mbyll, vetëm sa herë flet do ishem burg, do ishem gulag, do ishem do ishem ti je vetëm si të flasësh ose na, ose na ministri Brançëm, ose na kryeministri. Lutem se jemi me Albatros Baro, ti je vetëm ti të flasësh, ti bësh ose na, ti je diktator, mos tuaj.
Kjo demagog edhe totalitar, edhe është tipike demagog dhe totalitare populist që bërë ky. Po mu nuk u intimidove. Kurse ti e Sorosian të shplan, se një co. Oj, krenar të rapun. Ti e Sorosian të shplan. Jam madja dhe krenar të rapun. Kjo është emision për Sorosian. Oj, dashëm, pse qa kjo emision? Kjo është emision për kundra zi, për këtë gjë me thonë. Po pra. Edhe, unë jam shumë krenar, që ty të ndroj lirin tonë dhe ti me folë, edhe dim, edhe me krenar për vetë fokin, po të mbroj lirin që fletë. Se zoti e ti. Ta mbroj, ti se mbroj drejtën ti. Ma mbroj ligjë mua drejtën ti. E, themi në temë. Mbaroj pak logikën. Themi në temë, se kjo është kjo taktika demagogë me të zerbi. Mosë me zerbi rrejtë. Mosë të bisedë, qëkur ke ardhur, ty ishë në bord, ty ishë në golak, ty ishë në... E të rishë vetëm ti. Demagogët e kanë edhe këtë shprehi që i ndryshojnë kuptimin e fjalive. Pra po të them, nuk me intimidon Alfred Sako. Mund është me ndryshu sa dush, unë kur nuk ta kam thënë ty atë gjë. Po, po them se sikur ti këtë gjë, sikur ti po pse ta thua ashtu ti. Sikur këtë gjë ta shkoj në një vend që atë mirë ti. Ai thotë kështu më. Po, çako ti je njëri i lexuar. Ti kupton çka çka po them. Atëros të lutem mbaroj këtë logjikë se ka interes. Rendi i ri botror, unë dyshoj që rendi i ri botror do krijohet sepse rendi i ri botror tashmë ekziston. Edhe kjo është vetëm se ndërro. Çfarë sipas te rendi i ri botror? Rendi i ri i cili diktohet prej interesave të ekonomisë së tregut. Po. Edhe këtu mu më mbanë shpresa që nuk do të këtë luftëtrejtë botërore. Sepse shtetet si Kina dhe India janë pasuru atë shumë. Do në biznes, po po. Edhe faktikisht një luftë do e rënon të mirëqenjen. Më njerëzit harrojnë që një shtetë si Kina që 1.3 miliard, India që 1.1 miliard, njerëzit shkaku i këti zhvillimi kanë dalë për varfërisë dhe po dalën nga varfëria. E tash një luftë. Do e rënonte që a i bëri pandemija e ekonomisë botërore. Imagino sikur një luft më e madhe të ndote. Fakti që rendi i ri botëror sot diktohet për interesëve ekonomike që në këtë rast është varësia dhe kjo është pasojë e globalizmit. Globalizmin e në ka bëjë jetën më të lirë, më të letë, ja ka bëjë jetën më të lirë. Ti sot del market ke gjithë shka, njerëzit harrojnë që para 30 viteve ne kemi vujtë për gjëra themelore. Sot del market, çka të dush ke? Kjo është pasoj e globalizmit o kjo. Flet gjithë shka. Edhe flet gjithë shka, bën gjithë shka, edhe tash, nëse do bëjë një luftë, kjo mirëqenje do rënojë. Kjo mua më mbanë shpresën, që nuk është në interesin e superfuqive të vërteta dhe superfuqive të vërteta të Shtetet Bashkuara Amerikës dhe Kina, që të ketë një luftë të tretë botërore. Kjo mua më mbanë me shpresë, që arsyeja do të mbizotrojë. Ta mbyllim me këtë optimizëm. Por rendi i ri botëror tashmë ekziston. Belinda, jemi në fund, të lutem, si e shqipton ti atë fall doors, pse jemi probleme anglishten këtu? Fall doors. Fall doors, që janë ato dyert e famshme të blinduara dhe të brendshme të apartamenteve që po rinovoni ju, dashur miq, dhe mos ju ndani, është cilësi e jashtëzakonshme, zhurmat ngelin jashtë shtëpisë, po ashtu dhe oksigjeni. Zhurmën e rrethit katror, a mbron kjo? Zhurmën e rrethit katror nuk e di, e mbron, kështu që fall doors. Me që jemi të zhurma, Manush. Si? Me që jemi të zhurma rrethit katror, se aty është vështirë ta marrësh fjalën te ju. Po. Po pra, kisha dy fjalë për ndikimin e rendit të botëror dhe konfliktit aktual. Historia sfondi po ndryshon shumë shpejt, gjë që sjell dhe ndryshime drastike në të ashtuajturin rendi botëror, që e ka zënë fillën që në 1945, por vërejt së fund mi korniza e perspektivës së shumë njerëzve po ngushtohet vetëm te konflikti Rusi-Ukrainë dhe te tema nëse do dalë jashtë kuptimeve ose jo. Personalisht mendoj që janë tre cikle që çojnë në daljen e konfliktit jashtëkufime, që është ai financiar, është konflikti i brendshëm dhe i jashtëm. Kur kombinojnë këto treja, pastaj mund kemi pasoja më fatale. Njerëzit e krahasojnë shpesh këtë konfliktin me konflikte të hershme ose luftra më të mëdha. Shpresojm që mos shkojë deri aty. Por i specifikimi, do më thënë, i luftës ekonomike që po bënë Rusia me kundrejt vëndeve antarët NATO-s dhe jo vetëm, në rritë dyshimin dhe rritë gjithashtu dhe rezikun që ta kalojnë nga ekonomike në ushtarake. Unë shpresoj që jo. Shpresoj që jo si jesë. Po përgjithë se ti, më duket pak risk sepse në këtë rast jemi të dyja me aftësi të barabarta, gati-gati ushtarake. Dhe në momentin që ka disbalans, zakonisht një vëndi i shpall luftë dhe vëndi tjetër edhe mund të rriqet. Kur janë barabarta, ka më shumë probabilitet për konflikt të zgjeruar.
Faleminderit Belinda. Nuk e besoj. Belinda kur na vjen këtu na e dritë dhe mos fol për konfliktin shkëlqimin tim. Të lutem mungo dhe ta kohë që jo. Tu të dominoj Rusira dhe të duket fylli që shkëlqen. Eja Belinda të bëre diçka skripte edhe 2 minuta. Mos e kemi kohë. Pyetja ishte dy fisht, do më thënë, NATO dhe rendiri. NATO-ja, ne folëm pak për historinë e NATO-s dhe ata që kanë dy mend në kokë, që i dinë historinë e saj, e kuptojnë se qarë thashun, ne nuk mund të themi gënjeshtra këtu, do më thënë, do të flasim ato gjera që i dimë, dhe dyta, në lidhje me rendin e riboturor. Unë, kur thash që do të ketë luftë Ukrajin-Rusi, këta muodë dhe thamë nuk do të ketë. Kur unë kam thënë që konfliktin në Kosovën e Veriut nuk do të shuhet para 2-3 vjetësh, këta uodën të dy dhe më theshin musulmanin, më theshin që kjo do shuhet, se këshuhet të ashtu. Milenis, Albatrosis ka qenë. Jeta është bukur, la vita e bella. Tashi, ajo që duat të themun, planet, mos i haroni, janë për depopulim, dhe për gjurmim biometrik në përmjet mikroqipeve. Zhdukja e parasë cash dhe kalimi në para digitale. Këto do të realizohen me uri. I keni parë protestat e fermerve. Duke gënyer me ngrohet me globale tjetër. Që trushpëlarët po, i promovojnë. Ja një minutë. Dakor, më dakor, më lërë flanë të mbyllë. Dakor, e the. Tashi, tjetra. Është lufta, si e mendoj unë, inshallah nuk ndodh. Unë mendoj që do të ketë luftë. Mendoj që do të ketë dhe luftë bërthamore. Dhe jo më kot, ajo që ta manja që në fillim që miliarderët po bëjnë bunkerët e tyre, nuk po i bëjnë kot duke siguruar, me ushqime. Po qartë, të gënjem njerëzit neve. Pa mirë, ma mirë, po do të thëmë. Ta thash që grupi kryesor që drejton NATO-n është grupi mbi luftën bërthamore, është shtabi kryesor, pasaj vjen shtabi civil, pasaj vjen shtabet e tjera të ambasadorëve. Ishte gjithçka, keni live në Top Channel. Belinda, ku do shkosh për Dark sot? Tregoj çik çunave çfarë plani ke për Darkën. Jemi në Zyri, në Zvicër. Dhe është shumë bukur, është hera e tretë që jam këtu. Dark te bunkeri, milionera. Me gjithë aktorët e filmit, do donim shumë që të ishit dhe ju. Mund t'ju ftojmë një fundjavë tjetër. Fredin u ajapi, Fredin. Jo, do vim gjithë bashkë. Faleminderit Belinda, të presim këtu. Faleminderit dhe ju dashur miq që ishit me ne. Pas pak live me Top Channel. Ishte gjithçka për sot. Do të ketë.